Policia e Durrësit ka vënë pranga Gron Bejdollin, krahun e djathtë të Aleksander Lau, si njëri ndryshe dhe si Rumi Qiakut. Burime nga Blutë e Durrësit bëjnë të ditur se Bejdolli u kap në shtëpinë e një kushuriri të tij në Spital të Durrësit. Ai ishte shpallur në kërkim pasi gjykata kishte caktuar ndaj tij masën e sigurisë arrest në burg për heqjen e palishme të lirisë. Ai dyshohet se në bashkëpunim me Aleksander Lau në tetor të vitit 2022 morën peng në autostradën Durrës-Tiranë dy vëllezrit Indrit dhe Gentian Beqiraj. Vëllezrit Beqiraj po udhëtonin nga Durrësi në drejtim të kryeqytetit kur një automjet u ka prerë rrugën pranë bikalimit të Maminasit. Indrit Beqiraj u mbajt peng për disa minuta dhe autorët e lëshuan pasi kishin ecur rreth 500 metra. Më pas dy vëllezrit shkuan në komisariat ku me dëshminë e tyre sollin një sër arrestimesh, duke zbuluar një rjet të vrasësve me pagesë. Ditën që vëllezrit Beqiraj u morën pengi, ishin nisur të vrisin shtetasin Geron Hasembelliu dhe dy nipat e tij për shkak të një hazmerie të vjetër. Porosia për këtë vrasje ishte dhënë nga Flamur Beiko, efektiv burgjish, i cili kishte parapaguar 3500 euro, ndërsa vëllezrit Beqiraj kishin siguruar mjetet për realizimin e ngjarjes, konkretisht 4 kg eksploziv, si dhe një armë zjarri automatik.